Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Të nderuar shikues, Allahu na falënderoj paqja dhe bekimi qofshin me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Vazhdojmë me sqarimet. Magjistarët nuk do të korin sukses në punën e tyre. Kjo fjali është pjesë e ajetit kuranor ku Allahu dhujra thot innehu la yuflihu sahiru haythu ata. Nuk do të kor sukses sihirbazi magjistari në tentativat e tij për të bërë magji tek njerëzit. Puna e magjisë e sihrit fatkesisht është e përhapur më të madhe në mes të njerëzve. Dhe origjina e kësaj është e vjetër në historinë e njerëzimit. Dhe ajo është sprov, të cilën Allahu dhu xhelal e ka dërguar tek njerëzimi. Dhe u ka thënë që mos ia afrohen kësaj sprove dhe mos mirren me të, sepse kjo sprov i çon ata në mosbesë dhe në kufër. Mirë po fatkesisht njerëzit nga zilia që kanë për njëri tjetrin, nga inati që kanë ndaj njëri tjetrit, nga urrejtja që kanë ndaj njëri tjetrit, mundohen që nëpërmes magjisë të ndikojnë negativisht, të prishin burin me gruan e vet, të prishin nanën me djalin e vet, të prishin vjehrën me rrejen e vet, të prishin vllahun me vllahun e vet, të prishin njerëzit mes vete. Dhe kjo fatkesisht vërehet dhe shihet në të shumtën e rasteve dhe në shumë familje muslimane në mesin ku na jetojmë. Dhe kjo fatkeqësi nuk përfundon me këtë. Pastaj kur tentojmë të shërojmë të raste të smundjeve shpirtënore që vijnë nga shkaku i ngacmimit të gjinëve apo i magjisë, në vend se shkojmë të kërkojmë shërim medicinal apo shërim të shëndosh fetar, shkojmë dhe te magjistarët e tjerë, te sehirbazët e tjerë dhe kërkojmë shërim prej tyre. Ata në vend se të na shërojnë, ata na smundin edhe më shumë. Dhe për këtë shkak të nderuar besimtar, është shumë më rëndësi që njeriu të jetë shumë i kujdesshëm dhe i vëmendshëm kur ka kësi situata te ku shkon edhe kërkon shërimin. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë men ata arrafan falam yusaddiqu bima yaqul lam tuqbal salatu 40 yawma. Ku shkon te fallxhori dhe nuk i beson asaj që ai thot, nuk i pranohet namazi 40 ditë. Kurse ai që shkon te fallxhori dhe i beson asaj që thot ai, ai ka mohuar atë që i ka shpall Allahu dhu xhelal pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për këtë muslimani ka të ndaluar kategorikisht që shkon te sehirbazit e magjistarit të fallxhori të kërkon shërim dhe derma për problemet që i ka ai. Nëse duhet të shërohet, duhet të shërohet vetë, edhe alhamdulillah që feja islame edhe këtë çështje e ka shëruar. Andaj kush ka prekje nga gjindët apo kush ka depërtim të gjindëve në trupit apo kush ka magji të bën në të mbi të, ai e ka mënyrën e shërimit fillimisht nga vetja e tij, duke lexuar dhikën e mëngjesit edhe të mbrëmjes. Është libri i vogël mbrojtja e muslimanit, që është një prej botimeve shumë të publikuar dhe të përhapur në anën e botës shqiptare, dhe e ka aty dhikën e mëngjesit edhe të mbrëmjes. Dhe duhet që ai vazhdimisht të bën dhikën e mëngjesit edhe të mbrëmjes për ta ndihmuar veten në imunitetin dhe rezistimin kundër magjisë që është bërë aty apo domethënë prekjes së gjendëve. Pastaj leximi i Kuranit, i ajetëve të caktuara, do të sikur se është sura e Fatiha, ajetul Kursiju, ajeti 255 i surës Al-Bakara, dy ajetet e fundit të surës Bakara, pastaj Ikhlasi, Feleku dhe Nasi dhe shumë ajete tjera të Kuranit, lexohen për të forcuar imunitetin tënd shpirtëror kundër ndikimit të magjisë apo prekjes së gjendëve. Dhe kështu ka lutje të caktuara që ti fillimisht vetë normalisht para kësaj kujdesesh për abdes, kujdesesh për namazin, të largohesh nga haramat, tjesh nëse je femër e mbuluar si pas regullove islame, këtë këto të ndihmojnë që ti të rezistosh ndikimin e sihrit, magjis apo gjindëve. Nëse këtë kjo nuk arin sukses të shërohesh për këti problemit, atër shkon edhe kërkon dikend prej hoxalarve, prej muslimanve që bëjnë shërimin e këtyre fenomeneve me lezim të Kur'anit dhe thënje të fjalve që i ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Rukja, shërimi fetar i këtyre smundjeve shpirtënore, do të jetë me fjalë të Allahut dhul xhelal, me fjalë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe fjalë që nuk vijnë ndesh me ligjet e fesë islame. Në këtë formë do thotë ai shërim do të sjell bereqete. Mirë po, çka ndodh? Shejtani i mallkuar është vazhdimisht armik i njeriu dhe ai mundohet që ta largojë njeriu nga mënyra e shërimit të shëndosh dhe ta transferon në mënyrën e shërimit jo të shëndosh. Shërimi i shëndosh ndoshta kërkon pak kohë. Duhet për shembull një javë, një muaj, dy muaj, disa kohë për të shëruar tërësisht. Kurse magjistari, kur shkon ti te magjistari dhe ke probleme me magji apo me ngasmim të gjendëve, ai ta qetëson, domthonë nuk ta shëron problemin, por jep
sikurse domthon në spital kur shkon njeriu në emergjencë, puna e parë që bëjnë ata i japin domthon analgetika, domthon i japin barra që ja bëjnë pengimin e ndirjes së dhimbjeve, apo i bëjnë qetësim që mos i ndin dhimbjet. E pastaj fillon procesi i shërimit. Magjistari kështu nuk ja shëron problemin, por ja qetëson për momentin, ja ndal për momentin. Dhe pas një kohë të përsëri i paqen. Kurse ky hoxha apo ky djalë i ri që fryn me Kur'an dhe Sunet, mundohet që të rrezikisht ja shëron edhe andaj merr kohë. E tash këtë situatë e shpëton shejtani për të larguar njeriu nga shërimi i shëndosh shpëtar, për ta transferuar në shërimin jo të shëndosh shpëtar, dhe ai me këtë vështirësi ta shëron veten e smund edhe më keq. Lëre që e humb besimin e vet, lëre që zhytet në paganizëm dhe vepra pagane, si kushtë është thejre e kurbaneve në përvareza dhe tyrëve të caktuara, apo bërja e veprimeve që vinë desh me parimet islame, e kështu me ratë që dhe dhëtë e shtin njëri në bënë kufër, e pas te kur të bëhet kufër, ndoshtë a i shërohet, mirë pa i shërim, nuk i banë fajde se ka humpë, atë që është ma e shtrejnë se shëndeti ti, është shëndeti i besimit dhe imanit të ti. Andaj të ndëruar, shikuas, të largohemi nga sihri dhe magjia, duke qenë besimtar të devotshëm, duke pas besim të paluatur në Allahun dhul Gjelal, të mështetur në te, duke qenë të pastër me abdes dhe me gusëll, duke qenë me namaz të vazhdueshëm, duke përmend Allahun dhul Gjelal, duke lexuar Kur'anin dhe duke bërë vepra që është i kënaqur Allahu me të dhe duke larguar pendalesave fetare. Edhe një çështje lidhje me këtë, dikush thotë unë nuk e besoj këtë gjë. Nëse ti nuk e beson teorikisht, kemi shembuj të shumë praktik dhe konkret se ndikimi i sihrit dhe i gjendeve është i vërtet dhe atë kush ka pas rast me pa e din shumë mirë dhe atë raste fatkesisht nuk janë edhe pak për shkak se sot njerëzit janë zhytë në mëkate dhe janë largu nga rruga Allahut. E lutim Allahut na mbron prej sihrbazëve magjistarëve, na mbron prej çdo krijesë që bën sherr, na mbron prej shejtanëve dhe ushtarëve të tij, sepse tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam iblisi i cili ka vënduar fronin e tij mbi ujë i çdo ditë i merr në raport ushtarët e vet. Edhe i vinë, edhe raportojnë. Njëri thotë e kanë futur njërin në alkool, ti thotë e kanë futur në zinat, ti thotë e kanë futur të vjedhë kështu me radhë. Njëri thotë unë kam arritur të ndaj një burrë dhe një grua. Thotë eja ti afër se ti e ke bërë veprën më të dashur për mua, domethënë për iblisin. Dhe kjo tregon se pe veprave më të dashura te shejtani dhe iblisi është darja e burrit prej gruas. Dhe fatkesisht kemi shumë sihr që bëhet njerëzve në natën e parë të martesës për ta ndarë burrin nga gruaja e vet. Edhe normalisht kjo vjen si rezultat i gjunave që bëhen në darsëm dhe paradarsëmës dhe pastaj mungesës së imunitetit dhe rezistencës imanore të këtyre sëmundjeve apo të këtyre sulmeve që na vijnë nga sihrbazët apo nga shejtanët e ndryshëm dhe na normalisht sikurse kemi ndëgjuar në shumë raste në natën e parë të dhëndrit smuhet nusja apo smuhet dhëndri e pastaj jeta mëse me fillu me gëzim dhe harë fillon me trishtim dhe me smundje dhe me dhimbje që është padyshim një gjendje shumë e mirëshme dhe keqe, po kjo vjen për shkak të gjunohave, për shkak se nuk e njohim fenë si duhet, për shkak se nuk kërkojmë ndihmë prej Allahut dhe nuk i mbështetemi atij në shërimin e këtyre situatave, për fatkeqësisht i mbështetemi sihrbazëve që ata veç e shtojnë të keqen dhe nuk e eliminojnë atë aspekt. Elusim Allahut na mbron prej këtyre gjërave, na jep besim të fortë në Allahun. Mbështetje në të, largim për harameve, zbatim të urnave të ti, temi të pasër vazhdimisht me abdes dhe me namaz, dhe me dhikr në gojë dhe me Kur'an në dorë, e kështu do të mbrohemi në dunjo edhe në ahiret. Allah ju shpërbleft, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.